Është fjala për ministrin Liburnaleu dhe këshilltarin e tij Florent Ramçaj. I kemi një orë përgjime. Florenti ka dodoj të fortë. A duhet mja mush gushën këtë njerëzve? E ma ne këta njerëz mja mush gushën dhe njerëzve tjilë. I ki pasë të qenë, i po një qenë, i do të një marë të qenë. Fillon me shtin grill në skarë, tash një pytje e kam, sa Liburna i njehni ju që merën që punojnë në Ministri Transportit?